i falenderojmë gjithë shqiptarët, gjithë donatorët, Allah i shpërbleft, Allah i mirënjohëft me tona të mira. Se pa ndihmën e tyre na nuk do të arrishim ta çonim kurrë për shërim në Itali. Lodi. A, mu ka shkru mu zemra për thomre. Pas 42 vjetë e gjeta. Mu gëzu e mu gënoq me to. Shumran. Një minë dhe i për gjolli që e 7 muj brene për spitole. Që e 7 muj dit mu kur letë pensive së mu ka njek. Allah të shërëm tjora me lole me në Allah. Allah shërë ma të qikë o sët. O sët ku kosë mi të smut një maja një maja dhe të sëjta me së Allah. Kur na kanë thirrë në telefon edhe na kanë thosë se keni me shku për Itali, ishë shumë e pabesueshme. Kësë matë madhë nuk e di si kumë pozë dhe do njëherë. Mas kërë ja kumë fillu me kojtë. Në djenë një papërshkrueshme se këna besua zë vetë që të djenë këtë ditë të që fikëm për Itali. I falenderoj të gjithë. Si dhe mos fondacionin Firdus, donatorët, Shqiptarët anë në bëmë botës ku dhe që janë. Faleminderit për i të gjithë Shqiptarëve. Allahu i avdhosht pej dere e pej dritarës. Zotë i avdhosht të njëtën, ja buvë Zotë i qabë i abot. Të gjithë dhe, sidomos Elvis Naqit, Zotë i qabë i abot. Faleminderit, shumë faleminderit për i të gjithë dhe. Nga zemra po del kjo fjali. Shumë faleminderit.